përnjëdas, më vaj aman, aman me... Gjegja mi anë, gjegja mi anë, sa e këzush mi që jemi dëgjë. E, të bërte motra, pa, ja të presë motra një copë të madhe, torte. Të përqen, me, korbe? Ja mi, ja, që, ja mi më përqen, përqen. Ja të jep motra se të pengon që o lartë këtu. Po ljene mi s'ka gjo. Ja të pret motra ty, të ashtë të kënagjesh. Falem nërë se one pa masu lodhë ka të shtetë. Ja të bëhte motra, pa një gjo se... I shikë që me edhe, ku shi kamete. Ha, ha. Ja pirunin e ke aty të bëhte motra, ka të tërë posa shu lere, s'ka gjo. One, e motra. Ti mrena ka gjiro kastra jetë? Drenda, drenda, den baba, den njemi të bëhte motra. Një gjo. Unë s'pare kom qef me thonë drejten, po s'vedëm t'a kërkoj pak fare. E me he! A t'u bëfte motra atë lumët. Lumët shindë durët. He? Lumët shindë durët. Vete ke bërë? Ja me blevë aty të ka ju e supermarketi me. I lumët shindë durët në supermarketi. E, të përkjene? Në pat lezetë. Qa gazete do me korbe? Do gazete? Do të pëshjesh me se arova të bjena do të bërë të pëshjesh. O, ne. Hebe, qa ke? Thash më pat lezet, mi më pat lezet. Pa hapi veshët, mi gru hapi veshët, se lom nëm, të uzit ditë për ditë, se s'po mirë në veshmi. Si s'po mirë në veshmi, qa kemi? Po të uzit ditë për ditë, mi. Kur me bërëshër në vashmi, a vashti. Ma si se zagjero gjerat, tash ti dhe ti. Pse i se zagjerat me? Djetë na nuk u zunë fare me. Djetë? E? Po që Po s'volëm fare, mi fare, them. E, thashtë dhe tarja. Po që tarja ti s'prap nuk një gjo nga veshët, pa i zote one. E, a, ashtë ma ke turbë aty njaj ati. Po kam turbë, po turbë pra mu se lam nomi për përna shopin gjithë palati. Nje, shipi perde, jese nje, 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 nje. Nja be, qa do t'i me, qa do t'i da letritare? E, të du t'y e do. Gjithi zame, e, jyrbe në ati të të tjeri morë. Gjyqa, gjyqa. E, gjithon ande, la bazan e drejtit, se shikoni dhe nuk lat njeri pa madhë për goj, ju shplaftë morti, ju shplaftë. Gjithi kjene. E, një furba jo që se ka shokë. E, njona ta. Mu bash mu kurba një kjene, gjithi zarbe. E, me të me. One, pa i zot. Irje me. Ana, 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 da kesh. Qubaj, e shumë qumë vremini shumë ajo. Më fletë kejtë për ty gjithmonë. Na me motre se nuk të kam thënë me. Besone andra time. Pasimi? He? Pasimi së besone? Kam par, na me dë gjojnë qikë, na. Qkam par një ndër me qyqe, qkam par një ndër me. Qarë onë dhe mjone? Le, me le nuk të tregoj, lere. Pa i zot më tregoj, onë? Nuk të tregoj, me le, ta shise tregojt, pa le. U, pa, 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 qa ndër, që kam parë, me le, ta tregoj. E me mirë, bre, mu se tregoj. E me, e me që kam kujt, po ta tregoj, ja. E ta tregoj. U, pa, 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 qa ndër, kam parë, me. Qyqe, onë, pëhori? Si kur ishim në Karkome, në det, atje në breg. Qyqe, kush ishte në breg, mi? Unë, ti, Salio dhe Nanua. Qa për hajri shale, qërë bëshimi? Qa moni? Po nuk ishim plaka kështune, ishim qupa të reja. Qa? Po që më kishe një trup time. A shu e kom pasu? E mirë. Po që më kishe një cic me... E gjerë, e gjerë! E mirë me gjerë dhe mirë. Rimi të hongër të mordi, aaa! Rimi drejtë, rimi drejtë! Ja, ja, si nga shtisi ke lënë këto... E duli prapë! E me gjëronë, me gjithë zarme! E, ja ziliqare me korbe! Po edhe unë ama nuk të rria mbrapa, edhe unë e mirë shumë me kolme që... Pa qështë, pa si me gjëronë... Edhe me motrë Saliu të kishte hedhur dorën në supë ty, kështu në supë të... Qyqa? E të tha... E shi! A të futem jërë në detë për para se takoj demokratë e kakomesë. Pa unë qëri thashmi? Futu, futu, që ti keqe motra se ti gjithmonë detin në kemi futesh, futu. Ja se prenoj, nuk e prenoj, nuk i kam thonë unë. I kemë, i kemë për kokë të familjeve. I kemë salës unë këshu lafis. Pa për kokë të Sandrit me i the. Pa jo, pra për themi, e ke thonë ti. Ma ti, u të që lo pëndrë, ne për ti e për pashu me, kërbe. Pa ti, për ti e ke pa. E për ne, ma të vazhdoj tani. Pa droj ke arru mi grupë.
Për qërë buni sala, u fut muje? Jo, jo, nuk u fut në ure. E, për fito ka për dëja, bra. Name, na! Name, na! Name, si fito ka për dëja, be! A vashme, a vashme, u fut në vona, ju fut në vona. U fute? Riri, riri. Për fëto si qërë buni? E, riri dhe aji. E, për nuk fito ka asnjoni, bra. Name, qyqe me të parën në kulkuzion e ti. A vashme, për një do fitoj me qyqe. Kus do fitoj me, Nikolesi do fitoj e? A vashme, a vashtje. A mani me motre që bëj atje. Një ftoti madhe, e binte një bore, e frynte një suferini njërë. Kur ata të dy një të gjeshur dacë. Kus mi? Saliu me nanon. Qyqa? Dacë me dacë. Qërë dacë mi? Lakurik me të tëra në sheshë. A, u qveshën aty? Fare me lakurisë në shesh! Po pse, gru? Pa, po frynë të një herë që tunë dhe shi të dy, këshu i tunë dhe dy. Ha, ha, du beftë, motra. Tunë dhe shi me motre. Kotë mi, kotë, sa me kërkumi, sa me kërku. Ashtu me motre. Edhe do ti, kur tha Saliu, zhvishoni dhe ju tha. Lakurisë dhe ju tha. Qyqa? Po, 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 nësa i pam lakurisë aty, unë fam duart më kështu. Se zduronja unë, kur se ti shikoje më kështu. E me qyqe? Unë me sigurin nuk kam pranu, nuk kam pranu me u gjvesh. Qa thua me motra ti me zi... Ti me zi prisje me qa thua me! Ti fet me një, si ku ishe me lastik me të tëra. Të tëra me njerë me! U gjeshe me! A po si me dole me... Ja, lesh sali ut me njësat pa ty ashtu. Kur një të parë fshati me korbe që u gjeshe ti, një të parë ty, tërë fshatarët. Prona tona! Prona tona! Me vrapë masteje, me vrapë! E hi rrugës e hi gjaketa, hi rrugës e hi pantalona, hi rrugës e hi që dhe prejme të mbastejme! Gjeshën e katunarët? Gjeshën e, gjeshën e! Për policijën që në botën? Edhe ata vetë ma të të zezat u mbetën e duarat! Qyke! E me qyke! Në mbrapa! Lakurit gjithë! Lakurit me saj për ti! E ka bosti si plash nu do një tre! Qa të me keq me motre? U lëshove në det me noti! Mbasteje nano dhe saliu, mas nano se saliut polisët, mas polisët fshatarët, e te et me not, Se në Korfuz kina dalë zune? Jo me jo, aty u lodhe ti, hape krat aty ti. Hape krat ti, thash unë e zeza unë bytë qo. Kur fap, pluskove ti dole me bytë për pjetë. Edhe Saliu me nanën polo, edhe shine, thot Saliu nanës. Një gomë shpëtimi. Edhe unë batën të bytë ajote. Që kemi gru? Ebe. Pa vetë mu pas kem parë në ndrë timi? Pa vetë datën, nuk e shqim që dje? E shqim që me. U që bojë që ti? U shikoj e ëndrën me. E me... Për ku e shimshe me, ku e shimshe? A ti e në breg me shikoj e ëndrën me. A, në breg ishe në di, ishe zhvesh në di e. Ku ti thua ti shmishe ti me korbe? Ku ti thua me, qa me bërë moti rus, pi me bërë moti me? E, me kem katron moti, ma të të mërdala që ishe në ndjerin, e ndjerin bjusën dhe shesh, mu përk mu kurban i qenit, se për një ndel kam rojtu të rjetën, dhe gjove, me ka dalë ka qëllë, dërket jam atuar të rjerë, po e ndel që me ama, atë lutem, e shef për e një shenë e para, dhe mek, unë që kam gjvesh ke onre, jo, dhe unë dilë kam prostitut, ha? Që i pje? Pa, si s'ke tërpmi, si s'ke tërpmi, ishtë i Se ta kisha pa unë, nuk ishe zvesh asë njoni, more vesh mora buj. E me avashe... Edhe nuk shofu në ndra për në grafike si shefti. Name, na... Ke të tërpske. Name mu mërzite me motra, name hanjë qik me se sangre fare me. Pa të thash që është fillim nuk përqet torta. Se përqene? Ja. Mu bësh mu kurban i qeri, po ti e ka farme. Korbe drekit. Gjidi zombe drekit. Ja, pësit këtë, na! Pa si s'ke tërmi! I lefëm i patorë që të hengër, të mortë që të hengër! Pa si s'ke tërmi, tërmi! A i makarune dhe pëtorë të do! E, zoti madhë, zoti madhë! Fitë helmovë të maset helmonë! Nga masulli zoti ma boni risk dhe drejqë muarë! Driskun mere me pe mashala mua edhe këtyre! Fitë zonë, pe drejqë, fitë zonë! Fitë s'pëllatë, mortë! A nuk thosh brisk mi drejqë, nuk thosh brisk, me thosh risk! Rismi të hongër të mordja, se të kanë rjedhë trut, mi të kanë rjedhë trut! Mutin e hengsh, e një shturin, edhe na, edhe na! Dhe mas mu të bani qëri, hikë të qëronë e këte, putë të qitet, dhe një të arme të regjë, më të ku!